Përshëndetje dashur miq, jam Claudiana Brahimi, soprano, ju flas nga Italia. Uroj që videoja jeme t'ju gjejnë gjithë dhe mirë, edhe besoj që kjo situatë e vështirë ka për të kaluar shumë shpejt. Jam në kushte karantinet bashkë me familjen time dhe kisha shumë dëshirë që të solidarizohesha me kolegët e mi artist për të përcjell disa momente optimizmit nëpërmjet muzikës për gjithë ju. Me besim, dashuri dhe ndërgjegjësim për njëri tjetrin, gjithçka ka për të shkuar mirë. Pranë vi